vërtet. Sa është e vërtet, unë t'i du. Pse po ka ti? Nuk unë e jashtë t'i vëndre, do t'i jesh moment dhe t'mira. Për shka? Për bateria, tha, për një gotë. A, për bateria, i thash. Fola, ne, kënë t'a shifsh? Vëllai malë qënë në muzikë, bre. Mua nga njësë. E kena një dejtë. Kur, Pistak, kur ma shumë s'na kështë në rrubë, për t'kallë dhe. Na plase! S'na në zëve njëtë, në këta këta farë zullëm qorë. Nuk e poti. Që ke vëllai malë kështë mrakë me këqyrë, për Kamila. Mune hapë sytë, ma shumë s'kështë mrakë. Hume ne kështë në zamari që po pajnë na. Ja, vëllai malë në atëm shumë. Ja, ja, për këtu më përlo me vëllai në mama ka një herë. Gjësus bënë. Pja, ban. Kur drit me sy nuk shumë. Vëllai malë, atë përlo me ty ka një herë. Nuk bëmi më shumë të mira për shkallë. Atë përlo me ty ka një herë. Unë kom rekë më përlo me vëllai në malë. Kur që pare me ku ka që ke lula. Po, moja, këtu plastike, so a? Po, dhe. Prime, moj. Ka diri që ka qunë i fanë. Me kanë të uvën, me kanë të uvën. Ai ishu lullat e ledit, ja, va. A du si për re, o dhe si për re, da kështë në da shkuje një zë lëmbardh me këto lula. Lula të ledi, që dhe? Ma mirë lakë në mja pas vruze. O, ledi, a të kira mirë. A, me këmë tash atë ledi, mëlla. Gjallë, unë e tro, dash një mërë të këmë bosë. Si, një mërë të këmë bosë. Nuk ke... Në pen sa baj që që asyt, që është të më qëzë, shka e mëjtë të boj bi. E kisha për balë, si që asyt, a i të më qëzë. Shakimo jo i bilë. Lej, moj koncentrom. Jo, moj, ti e mbrënda, a vloga, ti e mbrënda. Ti e mbrënda. Në finale dhe ke kome shku, shpar finale. Shpar finale. Në me thonë në finale kome shku që, ja. Prova, lo, e vishë e këshur që. Ti moj së dhja me e... Në pesa, pasi që që asu i të më këshur, shka ki jo i bilë njerë, dhe shka je... A i kanë ti me nga të sajnë, a i kanë? Shka kom jek në atë krevet, më bërgë mazi se kësha posë. A i ka një me lajnë burga? Kur? Ti e? Jo, me zamë. A ta hëve, më ka një herë? Po bëjshë e gare. A i gare bëjshë. Qëta shë? Kosovë, kalbës. Më burg ma mirë. Po, të shi në burg. Më burg dhe është ma mirë, shkon. Jo, i zamër që farë burgë. Ja, ja, më burg. Më në Kosovë, kalbës. Bile Big Brother më kam ka shty që mësë me bo kur njët gabime. A po... Bibi, ja që farë burgën. Si jam për ato sana.